Kryeparlamentari Talat Xhaferi do të pret deri më 19 maj që Ivanov t'ia dorëzojë mandatin kreut të lidhjes social-demokrate të Maqedonisë Zoran Zaev, dhe nëse këtë nuk e bën dhe nëse shumica parlamentare një dit pas skadimit të afatit dorëzon programin dhe propozim për bërje qeveritare, atëherë Xhaferi do të cakton seancë parlamentare, në të cilën do të diskutohet për propozimet e shumicës parlamentare. Lideri social-demokrat Zoran Zaev paralajmëroi se javën e ardhshme do t'ia dorëzojë kreut të shtetit garancitë kërkuara për ruajtjen e karakterit unitar të shtetit, që të mund të merë mandatin për formimin e qeverisë së re. Ove se dve različni raboti, prvo, ja së očekuam deka... Është e logjikshme që diku nga mesi javës së ardhshme të kaloj 10 ditë kurse paraprakisht të dorëzohet mandati. Po mundohemi që përmes kabinetit tim dhe kabinetit të Ivanovit sa më shpejt ta miratojmë tekstin e deklaratës, i cili do të ketë për qëllim dhënien e mandatit, nuk do të ketë për qëllim të shkaktoj antagonizëm ose arsye të reja dhe pengesa që të mos jepet mandati. Menjëherë kur të miratohet mes dy kabineteve tona, ajo deklaratë për garantimin e unitaritetit, integritetit territorial, kushtetueshmërinë eurointegrimet, marrëveshjen e Ohrit, gjithatë që është e nevojshme, do të kërkoj takim publik, tha Zoran Zaev, kryetar i LSDM-s. Lideri i LSDM-s Zaev mes tjerash deklaroi se nuk pret që kreu i shtetit Ivanov përsëri të bëjë obstruksione dhe se këtë radh pas garancive të pranuara të jep mandatin. Sepse, siç tha Zaev, kryetari i shtetit ka rol ceremonial dhe formal në dhënjen e mandatit dhe ashtu duhet të ndodhë. Dita e fundit e dhënjes së mandatit nga ana e Ivanovit është 19 maj, pas kësaj dite nga kabineti i kryeparlamentarit paralajmëruan se gjithçka është në duart e shumicës parlamentare dhe se përsëritja e skenave të 27 prillit nuk do të jenë të pranueshme për një shtet kandidat për në Bashkimin Evropian.